Të ndëruar shikues, jemi në stadiumin San Siro ku do zhvillohet ndeshja e shumë pritur mes Interit dhe Milanos, gjysmëfinale e Ligës së Kampionëve, e cila do të përcaktoj finalistin e këtij edicioni që do të shkojë në Istanbul për finalen e 10 qershorit. Kanë mbetur pra edhe 9 orë deri te fillimi i ndeshjes, por atmosfera ka filluar të ndjehet. Shikojeni pak çfarë po bëhet jashtë stadiumit. Natyrisht edhe brenda stadiumit kanë filluar të përgatiten koreografit, sidomos të tifozëve të Interit që sonte do të jenë në shumicë në cilësinë e vendosjes. Sigurisht që shumë prej juve ju ka interesuar se si bëhen këto përgatitje dhe shikojeni në vazhdim se çfarë po bëjnë tifozët e Interit. Mos harroni, nga ora 20:45 jemi me emisionin Champions League Show, ndërsa nga ora 21 gjysmëfinalja Inter Milan live në Sport 1 në Art Motion, natyrisht në platformat të tjera.